Raporti Arbana Osmanit me drejtuesit e Top Channel është ndoshta më e përfolura e mediave shqiptare muajt e fundit. Një largim i beft nga programi ikonik që moderonte prej më së një dekade për arsyende të paqarta. Zvendësimi në këtë format nga Ledion Liço, që u rikthye në ekran pas shumë vitesh, para lajmërimi Arbanës për një projekt televiziv që nuk erdhi as në tetor, as në shkurt dhe nuk ka shenja të vijë as në verë. Janë disa nga elementet e një koalicioni që për shumë jep rezultatin e një krisje. Por çfarë thon protagonistët? Në fakt ata gjatë gjithë kësaj periudhe janë munduar të tregojnë se gjërat mes tyre janë kull. Në media sociale postimet mbështetëse fotot nostalgjike, komentet nuk mungojnë, madje as dhuratat. Por ditën e djeshme Arbana feston ditëlindjen e mes dhuratave e luleve të shumta në postën e saj. Ka mbritur dhe një buqet nga Ledioni dhe Sara. E sigurisht dhe këtë erë është dokumentuar në media sociale nga Arbana, e cila e ka ndarë një foto të buqetes në Insta Story me emojin e dy zemrave. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.